Mirë, atë kemi zonën sotrin së bashku me kolegun tonë Ervin Koçi tani në ekran. Mirëmëngjes Ervin, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Kemi shumë për të të pyetur dhe për të kuptuar, ndoshta më shumë se ç'pam edhe në edicionet tona të lajmeve, por për ta nisur me situatën, nga ta nisim. Si duash ti? E nisim sipas kronologjisë. Pam të premten një përplasje të presidentit Meta në zyrat e Frymëzore Demokratike me policinë bashkiake. Ajo pyetje e parë fare që më erdhi mua ndërmend, Ervin, mbas se ti më ndihmon. Çfarë donte presidenti në ose si ka mundësi që u gjen pikërisht aty në momentin kur policia bashkiake do të nxirrte pra zotrinte e FRD-s? Si ndodhi? Përplasja ndërmjet policisë bashkiake dhe aktivistëve të FRD-s, zyrtarëve të FRD-s kishte nisur që para ditën e të premtes. Kur policia bashkiake kishte kërkuar të lironte ambientin e katit të tretë në argumentin se fillimisht godina do të restaurohet, më pas që nuk plotësohet kuotën e përcaktuar në kod zgjedhor për të gëzuar ambientet publike. Zoti Salisheu kishte njoftuar me telefon gjithë zyrtarët shtetëror ndërmjet të cilëve dhe presidentin Ilir Meta. Mund të themi që ndërmjet të dyve ka pasur edhe një bashkëpunim vite më përpara, kur zoti Meta ka qenë kryetari i kuvendit dhe zoti Salisheu ka qenë këshilltari i tij. I gjendur rreth pranë godinës, paktën këtu janë informacionet që na erdhën. Zoti Meta shkoi më shpejt se sa të tjerët dhe pam pasaj që ndodhi një përplasje, mund të themi, disi jo normale, përplasje që nuk e kemi parë më parë, ku presidenti i Republikës për krahas ulërimave u konfrontua, po themi, disi fizikisht me punonjës të policisë bashkiake. Por vlen theksohet se gjaknxehtësia u dallua më shumë se herët e tjera kur i thoshte zyrtarëve që të dilnin jashtë, ndërkohë që në katin e parë të ambientit janë zyrat e bashkisë për sa i përket agjencisë së mbrojtjes së konsumatorit. Qartë. Pra duhet të kuptojmë një gjë që kjo godinë nuk është vetëm e FRD-s, por kjo është një godinë ndarë në kate ku ka zyra. Un kam qenë më zhdashur të punoj në zyrat bashkisë, dua të them që janë atje. Po. S'maj më të eksakt se çfarë shërbimi jepej në atë katin e parë atje, po e di që kam hyrë për punë bashkie, domethënë. Dhe po ka dhe një gjë tjetër, se ka pasur edhe pretendime, Ervin, që zotrinë e bashkisë kanë ardhur me letra pa firma, pa vul, do të thotë me dokumenta që janë siç quhet rëndom letra bakalli, që nuk përmbushin standardet shtetërore, kështu që as ata nuk mund nxjerrin kërkën nga asnjë lloj zyre me copa letrash apo jo. Ishte një letër që kishte vetëm një numër protokolli dhe një datë, por nuk kishte as firmë as vul titullarit të institucionit ku i kërkonte që të lironte ambientet, të boshatiste katin e tretë të godinës. Kështu që mund të themi të dyja palët kishin një farë të drejtë, po asnjëra nga palët nuk ka drejtë që të konfrontohet fizikisht në një ambient publik, se fundit fare ajo është një godinë publike pronë shtetërore dhe zgjidhja duhet të gjenë në rrugë institucionale, jo në rrugë fizike, nëpërmjet ulërimave apo përplasjeve fizike, sidomos kur një ndër protagonistët kryesorë ishte presidenti i Republikës, që është qytetari i parë i Shqipërisë, kreu i shtetit, dhe nuk ka hije që një zyrtar kaq i lartë të shihet duke përplasur fizikisht me punonjës të policisë bashkiake. Megjithatë, jo, jam kurioze për diçka, sepse ligji çfarë thotë, sepse flasin për zyrat e FRD-s. U pa të paktën në media dhe në shtyp gjithashtu u fol për argumentin që i takon kësaj partie pra që të ketë zyrat e saj të ofruara nga bashkia, sepse u fol që u sol argumenti që duke patur në krye të saj një ish president, kjo automatikisht e bën që të përfitoj në zyrat pra të dhëna nga bashkia. Në fakt ligjet çfarë thotë? Është e vërtet kjo? Pra ka qenë kjo alibi deri më tani, duke qenë se zoti Topi ka qenë kryetari i saj? Po të rikthehemi mënyrës se si u krijua FRD-ja, ajo erdhi si një forcë re politike në vitin 2013 dhe edhe vitin 2013, ku Bamir Topi pasi kishte mbyllur mandatin e presidentit të Republikës u bë kryetari i saj, garoi në zgjedhje, arriti të merrte një numër të caktuar votash, por nuk nxori asnjë deputet. Në vitin 2015 kjo forcë politike e kampit të djathtë hyri në koalicion me Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për të ngrip. Pra pati një bashkëpunim me të majtën dhe arriti që në zgjedhjet vendore të grumbullonte një sasi votash duke nxjerrë një këshilltar në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Pas saj marrveshjeje, mund të themi që si shpërblim, FRD-ja mori një ambient, katin e tretë të godinës, nëpërmjet një kontrate qeraje. Po kur themi si shpërblim, kjo është edhe pika ku, domethënë, është ky shpërblim diçka që takon me ligj. Ka disa leximet që i bën ligjit. Ligji thotë që një forcë politike i llogaritet numri votave në 30 zgjedhjet e fundit parlamentare. FRD-ja ka marrë pjesë në dy. Krahas saj, si lehtësi ligji thotë, nëse një parti bëhet parti parlamentare pra të marrë qoftë një mandat deputeti, atëherë asaj lindet drejta që të gëzojë prona publike si për zhvillimin e aktiviteteve të saj, si seli partie.
Siç i gëzon edhe Partia Socialiste të sajat, edhe Partia Demokratike, mashallah, jo e vogël godina, pra duam të themi që partitë tjera, partitë mëdha i kanë këto godina, i gëzojnë këto godina, edhe ato janë publike dhe si nxjerr kërkush për jashtë. Do të them se këtu ka të bëjë edhe demokracia në kuptimin që pavarësisht se si janë gjërat, po flasim për një parti politike dhe e drejta e pjesëmarrjes etj. Pra çështja është delikate, nuk është si të nxjerrësh, po themi nga zyrat një është delikate për natyrën e saj. Një pyetje të fundit kisha unë. Ti Ervin, them fillim edhe ta kalojmë këtë temë. Thanë një herë që do të rekonstruktohet, pasaj thanë diçka tjetër. Dua të them, bashkia po vjen me versione të ndryshme se ç'do bëjmë ato godinë, se kam dëgjuar edhe që do rrafshohet për të bërë kull. Dy versione dolën publikisht atë ditë. Një ishte një shkresë datës 3 mars, e cila i thoshte kjo godinë do restaurohet për shkak se është amortizuar. Tjerë, ndërsa versioni 1, do restaurohet. Versioni 1, versioni 2 doli pasaj që kishte të bënte për sa i përket kapjes së kuotës ligjore. 1% që 30 e fundit, ndërkohë FRD-ja ka marrë pjesë në 20. Nuk ka si da llogarisësh 30 kur ajo s'ka marrë pjesë në 30 parlamentare. Pyetja lind përse tani, sepse nëse është ky argument, atëherë ata duhet kishin dalë nga ato zyra shumë kohë më përpara, por që gjithsesi prandaj edhe interpretimi politik shpeshherë. Kjo është pikërisht pyetja, pse tani kur FRD-ja opozicionuan në kampin opozitar, ndodhen këto zhvillime. Megjithatë ishin skenarë. Mund të ishte pritur për te 25 prilli dhe pra, ajo çfarë po themi që mund të perceptohet edhe si provokim. Po themi nga ana e bashkisë. A është perceptuar nga një pjesë e shoqërisë, nga një pjesë e zyrtarëve, nga pjesë e politikanëve, si një goditje ndaj opozitës përpara zgjedhjeve. Ndërsa kampi tjetër, kampi majorancës e konsideron si çështje formale, procedurale që duhet zgjidhur sipas kanë. Mirë, shkojmë në një fushë betejë tjetër në fakt ajo e ditës së djeshme që do të ishte një ditë feste, siç jemi mësuar ta shikojmë atë në Elbasan, por që nuk munguan edhe përplasjet. Edhe këtu besoj është vështirë për të gjetur dhe për të, si thua, për të caktuar që tani se kush e nisi sherin dhe çfarë ndodhi, por që ishte diçka e cila u pa shumë dhe interpretuar shumë dhe politikisht apo duke qenë se jemi në fushat zgjedhore tani më, kjo tregon që do të jetë tillë sipas te fushata, pra kemi një acarim të gjithë situatës. Kemi një polarizim të skajshëm të fushatës zgjedhore, të situatës zgjedhore në vend, mund të themi se fushata nuk ka nisur ende. Nuk është parë që militantët të konfrontohen fizikisht, aq më shumë në një ditë që konsiderohet festë zyrtare, ku një pjesë e madhe e administratës sot gëzon pushimin për shkak se dje ishte festë. Të shohim kryeministrin dhe kandidatin për kryeministër, të dy në një të orar në një qytet, ku fare mirë mund të kishte qenë një dorë shtërngim në thonjza, por pam që u përplasën fizikisht militantët e partive. Dhe të dyja palët fillon duke fajsuar njëra tjetrën. Se kush i nxiti, se kush i bëri. Kryeministri akuzoi kryetarin e PD-s që kishte sjell militantët për të nxitur konfliktin. E njëjta gjë, e njëjta akuzë ishte edhe nga kampi opozitar, nga kryetari i Partisë Demokratike. Mund të themi që ishte një situatë anormale, një situatë që nuk duhet të përsëritet më. Nëse ky acarim ndodh në sytë të dy kandidatëve kryesorë për kryeministër, të dy kryetarëve të dy partive të mëdha, imagjino çfarë mund ndodhi në zona të tjera të Shqipërisë ku mund themi që mund të ketë dhe pretendime nga disa militantë që po të vijnë në pushtet, unë do marr kë, do marr atë, do ketë një, domethënë që është një situatë që nuk duhet të përsëritet për të mirën e zgjedhjeve parlamentare. Do ishte shumë më mirë sikur zoti Basha dhe zoti Rama të ishin përshëndetur me njëri tjetrin në Elbasan, qoftë në respekt të qytetit të Elbasanit që ka një festë zyrtare tashmë, që e feston gjithë Shqipëria. Zoti Basha u shpreh lidhur me këtë. Nëse mund ta dëgjojmë. Po. Pistolet në brez shoqëronin kryeministrin Nike. Ishte tentativa tyre për ta prishur festën e qytetit Elbasanit. Ti them prerë dhe qartë kryeministrit. Mos guxo të kërcënosh qytetarët e Elbasanit me banditët që të rrethonin me armët e palishme në brez. Iki rrugës së dhunës, asgjë se ndal dot ndryshimin. Ndërsa policia shoqëron. Ne pra shikojmë këtë skenë nga dita e djeshme, cilat ishin boll të shëmtuar, apo po themi edhe të rrezikshme, edhe të frikshme, duhet me thënë me ato lloj tipash që ishin atje. Po, Ervin, nëse mund ta sqarojmë pra, kush ishin këta? Kush ishin këta që, sepse zoti Basha në fillim të ati sinkroni, thot që unë nuk e dija, thot aji që ishim në të njëjtin orar, pra kjo mund të ishte shmangur, po unë këta arrita besoj që mund të ndodhi keq kuptimi që ata s'duhet ishin në të njëjtën orë atje për këtë arsye, po kush ishin këta? Tipat me ato çantat e vogla, me ato syzet e errta, sepse që duken si të fortë, duken si tipa të rrezikshëm, as ta, domethënë kjo s'është e diskutueshme.
Do janë individ që do shifen akoma më shumë deri në ditën e zgjedhjeve. Jan persona të cilët dalin gjithmonë në krah të liderëve tyre politik, mund të themi që janë militantë të thekur partish, që për partinë mund të bëjnë gjithçka siç ajo që ndodhi dje në Elbasan. Për sa i përket oraret, unë nuk shoh, do ishte shumë më mirë siç e shpreha pak më parë që kryeministri Rama dhe kandidati për kryeministër Basha të shkonin në njëjtin orar, njëjtin vend të zhvillonin një aktivitet festiv së bashku. Se jo të shtrëngonin edhe duart, edhe të tironin njëri tjetrin gëzuar festën. Pastaj për sa i përket nëse nuk duan që të përplasen janë zyrat e protokollit që mund të koordinohen shumë mirë me njëra tjetrën dhe mund ta shmangnin këtë gjë. Nëse do dëshironin ta shmangnin. Të dyja dhe Partia Demokratike dhe Këshilli i Ministrave kanë zyrat e protokollit. Ku mund të një telefonat qoftë edhe u diun një shkresë zyrtare mund të koordinojnë orarin. Dhe mos harojmë që vjen gjithë kjo përplasje menjëherë mbas dhe vizitës së zonjës Kim, e cila duke sikur deri diku nuk e di sikur e paratha deri diku, pra për sa i takon Elbasanit, përplasjen e bandave, gjithçka tjetër, pra për një situatë jo kaq të qetë në këtë qytet dhe ja ku ndodhen edhe pikërisht. Kjo është diçka e cila duhet përmendur mendoj unë sepse Elbasani unë nuk mendoj që ajo do të ndodhte nëpërmjet. Po themi apo në Korçë apo në qytet tjetër, po Elbasani fatkeqësisht se është një qytet i mrekullueshëm tjetërsoj, por ka një problem me bandat. Unë mendoj që zgjedhja e zonjës Kim nuk ishte e rastësishme, ishte edhe një mesazh atje për bandat, që të mos prekin njerëj me dorë dhe të mos ndjekin njerëj me makinë ndërsa bëjmë njerëzit fushat. Në Elbasan dhe duket sikur që më në pikë se gjithë ata intelektual që urrën ushan në Elbasan e që shoqërojnë ku diun tani, domethënë është nuk e di, është për mua është e papranueshme që të vish të kërkosh votën me ata tipat në secilin qytet apo lagje të Shqipërisë është thjesht vulg i papranueshëm për politikën. Ja ku shkojmë me zonjën Kim që na e kujton pikërisht këtë moment. Nëse do më lejoni të dy të dashur kolegë, mund të hapim edhe një temë tjetër të vogël, cilën nuk e kishim parashikuar, sepse edhe kjo ishte diçka që ndodhi gjatë fundjavës. Të shtunën, kryeminisri shtyu një kolegen ton, quajtur Edona Haklaj, e cila ishte pa maskë, duhet të në kjo, por kryeministit Rama kjo gjë nuk i pëlqeu veçanërisht, dhe duke se ishte dhe i acaruar kur vuri dorë mbi të, se zoti kryeministri nuk është polic edhe s'ka drejt preki kërkën me dorë, asa të gatë. Unë do të kisha preferuar që zoti Rama të thrisë një nga bodyguardet e tij të shumë, të eskortat që e shoqërojnë këtu, të thoshe një maskë shpejt për gazetaren këtu, por nuk e bëri. Në fakt e shtyu atë grua të re në atë mënyrë, edhe shikoi edhe me Beliun që qeshte, që s'më pëlqeu fare. Një gest jo absolutisht jo i pranueshëm, nuk diskutohet. Faktën ka mënyra dhe mënyra për të thënë që shiko, bëj kujdes, duhet vendosësh maskën ose nuk e di, kjo tregon shumë pastaj, edhe po ta vësh re, nëse kryeministri sillet kështu me një person që nuk mban maskën, që natyrisht duhet ta mbajë, kjo nuk diskutohet. Imagjino se ç'mund bëj pastaj policia në rrugë që të vë gjobën për të vendosur maskën, mënyra se si sillet me qytetarët, pra është një mesazh jo i duri, mendoj nuk e di. Kryeministri nuk është ekzekutues i ligjit. Nëse ajo gazetare është në shkeljet përsa i përket udhëzuesit urdhrit Ministrisë Shëndetësisë për mbajtjen e maskës, mund të shkonte një zyrtari, një punonjës i policisë së shtetit dhe të ekzekutonte masën administrative për 3000 lekësh. Nuk është e hijshme që kryeministri të marrë rolin e një polici duke shtyrë një person, kushdo qoftë gazetar, qoftë një qytetar i thjeshtë në rrugë, pse nuk mban maskë. Dhe shoh Metin që qesh, edhe s'mri fare, Met Veliu që qesh, ndërsa kolega shtyhet atje. E papranueshme. Gjithsesi, kjo është se ti je një nga gazetarët që duhet të përballesh edhe me kryeministrin her pas here në këto. Dua të them si është klima e respektit që duhet të ishte midis kryeministrit dhe gazetarëve këto kohët e fundit. Unë themi që relatat ndërmjet zotit Rama dhe ndërmjet gazetarëve të terrenit nuk është se ka qenë roz gjithkohës, siç është ngjyra e Partisë Socialiste. Ka pasur përplasje, madje edhe ofendime disa herë nga ana e kryeministrit përsa i përket gazetarëve të terrenit, pak në atë sektor ku jam unë. Por, si thua, do të përballesh me gjithçka nëse do të dëshiron të bësh këtë profesion, ndaj ndonjëherë do të kafshosh buzën dhe të vihësh misionin, detyrën. Duhet ka ndonjëherë pak. Disa thoshin se ajo duhet të përdorë mikrofonin kundër kryeministrit, por shikoj komentet që linin. Kemi shumë pak minuta në dispozicion, por nuk mund të rim paprekur Ervin edhe një tjetër faktor rëndësishëm. Sot s'ka dhënë afati i korrigjimit të listave apo jo që do të dorëzohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ku jemi deri diku? Pra do të kemi surpriza mendon? Do të shfrytëzohet ky afat dhe a do të respektohet me gjitha ky afat? Ky është një afat i detyrueshëm që duhet të respektohet pasi nëse shkelet
partitë që shkeli nuk marrin pjesë në zgjedhje. Kam pas një afko partitë politike që garojnë në zgjedhje parlamentare të korrigjojnë listat e kandidatëve për deputet, një afat që e jep kodi zgjedhor në rast ato nuk i kanë plotësuar në rregull. Mund themi që deri tani kanë ngelur dy subjekte zgjedhore që duhet nuk i kanë dorëzuar ende pranë komisionit qendror të zgjedhjeve. Është Partia Social-Demokrate me kryetar zotin Tom Doshi dhe Partia Demokratike. Partia Demokratike pati disa probleme në mënyrën e përpjedimit listave në disa qarqe, në gati në 11 qarqe, ku kishte dërguar më shumë kandidatë se ç'ishte nevojshme në Elbasan, në Tiranë dhe në Korçë. Nuk ishte respektuar kuotën gjinore, çka do të thotë se duhet një riformatimi i kompozimit të kandidatëve në këto dy qarqe. Pra mund të themi që Partia Demokratike po ezauron gjithkohon që jep kodi zgjedhor për të korrigjuar listat e kandidatëve për deputet që do garojmë për zgjedhjet parlamentare. E njëjta gjë duket se po shfrytëzohet edhe nga ana e Partisë Socialdemokrate me kryetar Tom Doshin, një emër i lakuar nga zonja Kim që në Elbasan pak ditë më parë që nuk duhet të garojë në zgjedhje. Pra duhet të shihet nëse apeli ndërkombëtar do nuk ka rënë në vesh të shurtët apo zoti Doshi do vijoj me planin e tij për të garuar në zgjedhje parlamentare. Me pasi mund të dëgjojmë edhe kryetarin e KQZ-s, pra ligji është i vetmi formalizim i kësaj edhe nga sa duket zoti Doshi do të garojë KQZ-s. Ligjërisht ai nuk pengohet që të garojë. Zoti Doshi që aktual që në momentin që flasim zonën tributet e deputetit mund bëhet ministër, mund bëhet kryeminist, mund bëhet president. Ai nuk është se ka ndonjë penges ligjore për të bërë për të kandiduar sërish për deputet, përderisa ai ekzoj që aktualisht mandatin. Të qenurit në listën e zezë amerikane nuk përbën penges ligjore në legjislacionin shqiptar për të kandiduar në zgjedhjet parlamentare. Le të shikojmë se ç'do të ndodhë. Faleminderit shumë, është Ervin Koçi zonë sotrin, kolegu ynë i seksionit politikës, do të hënë me ne për të folur për ngjarjet e javës. Faleminderit. Faleminderit.